Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. I rili jep fund jetës pasi hidhet nga kati I dytë I banesës. Kosovë, një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Podujev, ku mësohet se një person është hedhur nga kati I dytë I shtëpisë. Ngjarja ka ndodhur në familjen Gjocaj, ku Arstim Gjocaj vuante nga depresioni dhe ka kryer këtë veprim. Transmeton Shikopik News. Pasi është hedhur dhe gjendja e tij ishte shumë e rëndë, ai është dërguar në spital për të marrë ndihmën e parë mjekësore, por nuk ja ka dalur dot dhe ka ndërruar jetë. Policia ka shkuar në vend ngjarje për të zbardhur rrethanat apo shkaqjet e kësaj ngjarje, e më tej po heton ngjarjen. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.